pastaj mbetet I pazëvendësueshëm përgjatë. Në zdesha me diskutuar realisht këtë temë ose me diskutimin që shkoj e përgjigje në mandi do të vini në në Benzia e rishtë që me këtë në Mirëma shikues të nderuar të Majtas jo djathtas. Jemi bashkë edhe këtë hënë, e cila shënon ditën e fundit të muajit qershor, po duket e fundit është. Jeni me Majtas jo djathtas dhe bashkë kemi kaluar një javë me shumë zhvillime, por le të themi që kryetemë e gjitha këtyre zhvillimeve ka qenë një aktgjykim, një vendim I gjykatës kushtetuese në lidhje me një çështje për cilën ka pyet AOK-ja aty që ka të bëjë me votimin e fshat në kuvend. Dhe ka pas për disa javë pritje që ky vendim I kushtetuesës do ta zgjidhte këtë ngërçin që po I bën disa muaj. Dhe realisht ajo që ka pam nga ky vendim është një shkaktim I mëtejm I hutisë. Dhe me thonë nëse dikush e kish porosi gjykatën kushtetuese, a mundesh me e nxjerr një vendim që me kompliku akoma ma shumë situatën, unë besoj që vendimi ishte më duk si që kë që e ka nxjerr kushtetuesja, po më duket kë ditën e ajtën e mos gaboj. Si që është tjetë pak rëndësi ka kjo, rëndësi ka që tash secila palë del edhe interpreton si pas dëshirës vet këtë vendim. Pra I ki këta të opozitës që thojnë që vendimi po thotë që s'lejohet votimi I fshat, I ki këta të pushteti që thojnë vendimi po thotë që votimi I fshat lejohet. Dhe më thonë, veç edhe që kjo, që ky vendim, veç edhe që ky hap në ka desht që me të lovit edhe ma shumë këtë situatë, edhe këtë ngërç. Dhe më thonë, ndër të tjera, ky vendim thotë që mrena 30 ditëve duhet mu konstituu kuvendi. Edhe realisht ky kuvend nuk po duket që ka mu konstituu mrena 30 ditëve. Po gjithashtu në këtë vendim nuk po duket se çka ka me ndodh nëse kuvendi s'konstituohet mrena 30 ditëve. Pra jemi në një huti totale dhe si melmes e kësaj hutie ishte edhe një takim I zotit Kurti me përfaqësues apo liderët e partive të tjera. Edhe ky takim I Kurtit ishte me pa kështu në letër si vendimi I kushtetuesës. Domthon ata u takun që mja dëshmu njëri tjetrit edhe një herë që nuk pajtuon kur gjë me njëri tjetrin. Domthon ishte një takim pas të cilit palët dolën edhe e fajsunin atë tjetër, luajtën ping-pong. Domthon madje edhe akuzat edhe kritikat nuk dallonin shumë prej takimeve të mëhershme të cilat kanë qenë mes palëve. Krejt çka ka dalë interesante prej këtij takimit është konferenca e Kurtit, kur në një moment nuk e di a tentoi të gënjej, a nuk e dinte për një mend, po tha ma gjeni një shtet ku partia e parë është më e madhe se sa e dyta dhe e treta. Edhe një gazetari ja dha përgjigjen në qindën e sekundës. E dëgjojmë pak video. Në Evropë, ku partia e parë është më e madhe se e dyta dhe e treta bashkë. Po Shqipëria vërtet. Pra, situatë që e kalojmë me të qeshura, pak nuk është për me qesh, sepse tha me shumë byndje që s'është asnjë shtet, demek ku partia e parë është më e madhe se e dyta dhe e treta bashkë. Realisht 18 shtete ishin në Evropë. Një gjashtë që kom gjetë veç vetë dje tu kontrollu, domthon është Serbia, është Maqedonia e Veriut, është Greqia, është Slovenia, është Hungaria, gjithsesi edhe Shqipëria. Po ka edhe shtete tjera, veç pak me hy
me i kërku, që e lexova, dikon njën 18 shtete. Pra, është gati gjysma e Evropës. Jo pas gjysma, po 18 shtete. Nuk është veç Kosova. Si do që tjetë, edhe këto deklarata, po edhe takimi, edhe çdo gjë që po ndodh pas vendimit, nuk ka, si me thonë, interesim me shku drejt një zhbllokimi. Edhe që s'ka interesim e manifestojnë mas mirë të figura të parëndësishme mrena këtyre partive që i bojnë pak si kurban, si që është qifti Sali Zybes, që ne që deputetin, çdo kish kujt një status që demek dikosh prej PDK-s i ka qut torë të Simiqit për ditëlindje, Slavko Simiqit. Është e njëjti zotëri që se ka thonë asnjë fjalë për Mimoza Kusarin, kur është nxanë me za të fol me Simiqin. Domthon telefon. E kanë zonë të folë me Simiqin, bile edhe me rado i qiqin. I njëjti burri i dheut. Asti fjallë se ka thonë, edhe e boni që shpifje, për cilën përveç aty në rreshtave që i ka shkrujt vetë, që mundet mi përdur, domthon nuk ka asnjë fakt që mundet me përdur me dëshmu rranën e vetë. Domthon, diçto kam ri niveli. Në anën tjetër, ai që është shef i këtij zotëriut, ai hallet i ka tjera ka për momentin. Ai hallet i ka të zgjedhjet lokale. Se është i traumatizum pak që në zgjedhjet të kalume lokale, para 4 viteve, ka met me 4 komuna, e tash u ka jap zor, domthon gjithçka nëpër Kosovë, o ka dënë pakten me rritë dhe për njën, ashta dyja. Sot e pat një moment interesant, u takun në një projekt, në një prerje shëriti, po më duket, me përparim ramen, edhe i tha troq ramës, ai i kërkoj pashkëpunim, ky i tha troq, tha, besoj i tha që mas zgjedhjeve të 12 tetorit të do të me gjetë punë tjetër. Është rast i pa precedent, me aq sa kom pa kështu, kur një kryeministër shkon të kryetari i komunës, shkon me bo për hajrë një projekt, edhe në një farë mënyrë, ky sidhet si me konë kundër kandidat i përparim Ramës për Prishtinën. Kjo është e pa precedent, po shka nuk shen e shka nuk nin njerin këtë vend, e aq me tepër me një qeveri eksperimentale, që me gjithçka në këtë vend, ka qef me eksperimentu. Prej çmimit trymes, e dejtë rrugë, të dejtë ndalja projekte dhe gjithçka. Po s'dojna me zgjatë shumë, masi përmbyllim këtë pjesë me Prishtinën, për jo njoftoj që në pjesën e dytë e kam një djalë jashtëzakonisht simpatik nga Prishtina, një gazetar të mirë njohur, edhe të televizionit më herët, edhe të radios tani, Mentor Shuki do të jetë në pjesën e dytë me mua, dhe me të do të zhvillojmë një bisedë të gjerë e të gjatë, jo vetëm për mediat, jo vetëm për kryeqytetin, por për shumë shka tjetër. Kam kënaqësinë që me Shukin të jemi sonte dhe të flasim krejt free. Por paraprakisht shkojmë me një blok publicitar. Pastaj mbetet i pazavendësueshëm për gjatë. Në zesha me diskutura, ale shkëtim në diskutu me diskutin që shkoj e përgjigje në mandi, jo e një të në përgjigje. Benstia, e nështë që në këtë në të përgjigje. Pastaj mbetet i pazavendësueshëm për gjatë. Në zesha me diskutura, ale shkëtim në diskutu me diskutin që shkoj e përgjigje në mandi, jo e një të në përgjigje. Benstia, e nështë që në këtë në të përgjigje. Kam kënaqësinë që në pjesën e dytë po kthehem me të ftuarin për natën e sotme, Mentor Shukin.
Me bojnë bak me Bravo, atmosfera. ta shqyqare, frenetike bileta, bravo, mirama, faleminderit gjithë, faleminderit shumë të rancimtire, Zotrioti. Faleminderit që ka ardhur. Atësi, Si je? super. Si po kalon në këto ditë të bllokuara të Republikës së ndëruar të Kosovës? Mos është Republikës, po më duket e Kosovës, po më duket një banana republikë, po nështë edhe që ajo është qëllimi, actually, i qartu në që jënë të bloku edhe blokadierave. Po edhe u konë, e këmë thonë në radio ma herët, është shqyqyr për inqizojmë emisionet, tash e këna një skove të fundit, e së më nëshveq me thonë, e këmë thonë edhe e këmë ditë, po i thu që, hynë aty në folder, e ki data para zgjedhjeve, që e këmë thonë që kjo këmë konë paka shumë një skenar, nëse veç nuk vitojnë me vota edhe me përqindje së kanë. Po është gjyna njeri, është më katë se jënë të na majtë peng krejtve, nuk është të peng vëqë kuvendi Kosovës, jëna peng krejt, edhe më dikur qatë shumë po degradon situata që asë nervoz nuk po bosh edhe asë nuk po t'hidhet me protestu asë kështë. Pra qëllimi është arrit nëse u konë që këtë qëllimi, i aty në që të blokue. Dyta është që po të vjeni noti se janë një ven me një numër të qytetare shumë pak, shumë të vogël. Edhe e di që është këtë situata kur edhe ata që janë militanta nuk komentojnë në Facebook mu. Nuk folin, atë kur e shë që qëtësi është, okej. Që ajo është se, dëmon, e poshtë edhe një sondazh që dëllë sfundi, dëmon, edhe mrena elektoratit tyne, një pjesë të fajt, ja hedhëshën partisë fitusë. Unë ty të garantoj njëri që tash, anisit dhe mos me qdo që kanë bu publike emnat e kandidatëve për zgjedhje lokale, sa grupi që në Vibere, në sinjale, në SKETC, partive, grupe caktume, ose si me thonë, klanet caktume mrena për mrena partive. Se ka pak në stitin doja, edhe aty, normal. Po, për shaman në Prishtinë, me bine Herullah Qekun, të konë me kandidu Mefin. Mefin, baba. Me unë niva që ka pas aty një përplaset Mefit edhe si kysh një atë lirë kërqelit që kish përkra hajrën, po gjithsesi unë nuk e di me çfarë ide nisë është një njeri cili në shtakon fytyra kyqe edhe publike u bua ajo që e ka bloku Prishtinën për një kohë, tash me dal me kandidu për kryetar të atij qyteti. Unë i thash njëri, aty qysh, nëse na e bjen do ku festin hajrë. Prishtinë. Folim. Nuk ka në farë arsye një qytetar i Prishtinës me votu Herullah Qekun përveç nëse i pëlqen kështu ose ka një farë afërsie me të familjare, kolegiale, se për ndryshe për punë nuk ka një referencet madhe as Ministrisë Kulturës. Asë kur gjithë nuk u kry. Nëse këta akuzojnë për kryetarën e Prishtinës që s'ka kry punë, le të kyrin vetëm. Po, këtë sanë të kanë sikur njëjtë si kryetari i Prishtinës që është progresi, se progresi ta unë përparimit, që janë punë në ndërtim e sipër, në zhvillim. Që në më thonë procedurë edhe në proces, unë e di që i mytë birokracia, po ma shumë këta për mysin një tjetrin edhe vetën, e fund si rezultat, po na mysin kredit neve. Na për hajna kredit. A për shesh shuk që unë kom thirë me full gjithë shka, edhe janë nisë me politikë. Shka lidhë të ekim gajle. Të ekim, në ka bo pishtu si frot. Njërë, është një, është tepër dopt, mos me ditë me menaxhuse, mos me dashnë me menaxhuse, mos me mujtë me menaxhu, një vend vogël si Kosova. Unë për veti, këta këshyrin me na qitë 0-0 në borgjë me ideat e tyne financiare të Zotin Murati. Unë më në që borgjë është pjesë e jetës e pandashme, edhe dorën zemër shumë këna jekve, kësha i borgjë fëmën në gjithë ku kësha mujtë, ka 1 milion euro se cilit jakë raja për këso veta i ra që ka, tap, knaqni. I paguin gjenerata që vinë. Tha njoni e vetë mja kotha kurse më konë borgjë, më konë 9 mujtë, se më konë bark në. Po ato fatët e ultrasonet, bashkë. Se nuk është ideja qeverisë me janë nguarku jetën qytetare, është me ja lëtësu. Mundësisht, nëse kur gjë dëmë mos mi u bua. A të keshet njëri me zgjedhjet lokale? Nuk keshet. Se është një farë periudhe, se tash na morën qafë që kjo puna e videove. Se sa ish me status se okej, i njërejsh, por tash dalin me video, se si dhe asamblejist. Të ndëruar miq, ka vendosur të hyjë kësaj gare. Unë nuk e kum ditë njëri që domethënë që ka rëndësi qatë shumë, nuk nështë e kum ditë si informat, po se kum jep rëndësi, sa shumë kishë rëndësi vota një deputetit, një asamblejistit. Domethënë njerëz po bëshin fushat me paret mira, që për i mershin për mas për grupeve caktume diterizit, me njerëve caktume, edhe i japin. Po gjithsesi, lokale njëri është ka ndikim se cilin jetë, se cilit ma shijet, ma vrejet ma shumë. Edhe është që ato që merë vendim qaj që ullheq,
ndikon te qytetar. Po besoj që deri vonë kena votu krejt me votë ndëshkimit, domethënë kena votu me hek isën, me hek shpendin, me hek ato me ndëshku. Asnjëherë s'kena votu për një program caktuar i cili ish dashur me ndodh. Në anën tjetër janë çështje sene si birokracia që kryetari i Prishtinës është njëri i dytë në Kosovë më i fuqishëm, edhe me buxhet, edhe me se këtë ka kështu. Kështu që duhet pak më kon më ngop kryetari. Unë thash vendosja më përpara kish fitu te kish shtin nga Gzim Sveslën se ajrollojnë. Se nëse kur gjë qytetarët kanë qef me pas kryetarin më ngop. Po edhe për një me, domethënë nëse e kqyr modelin e Tiranës. Po. Tirana pak ju ka desh pak më ngoplëk e Edi Ramës me mriq të ku ka mriq sot. Që është një farë metropoli. Edi çfarë një birokraci ka gjithkund, po pedim në ato, s'është që edhe janë shkalojnë, po ti dush mas pari mja nis me kallëzu që jetu dash me bu diçka. Edi Rama ka dalë me sakic vet, ja ka pre çato që kanë posa taksi. Jo ka rënë po, ja ka rënë. Edioni njëjtë ka vepruar, thënë Edioni kon go getter në kuptimin që kishu me projekt mirë të ka bën nisja projektit, mas ne i marrim lejet. Shembull i mirë ku ka përfundu, po ka përfundu për arsye tjera. Po. Për të çanda. Po, exactly. Po në anën tjetër kur e këshyr te Tirana është një që është dallimin mes punës edhe mes zhagitjes sikur të na që ndodh. Shok, që shtoket Prishtina, se te supozoj e ke kalu shumicën e jetës këto. Tankon. Që shtoket ndër vite si evoluim? Apo duket që ka dek, pak se dhoni bona do vjetë, të katonarjan, po... Ka dek... në kuptimin e jetës, natës, të aktiviteteve. Po des njeri se është s'ka faj Prishtina, përse kanë faj kushtet ekonomike të njerëzve. Edhe shpesh herë din më konë si një cikële, i ka pas këtu, edhe shkon cilë, des, masina është një periudhë 3-4 vjeqare ku lullëzën shpërthen krejt komplet. Po u bo kryesisht qytet, domethënë i sezonave, ku para vitit ri edhe gjatë verës po ka një bum edhe një shpërthim, edhe normalisht për cilona me shumë ankesa. Po kërkush nuk pishtin me zdar me rënu, për shembull në qytet, edhe s'ki nevojë, edhe pse ka më bu pajetueshëm edhe në ai vjet sot me çmime që janë tu shku për metër katror edhe për qira, po e ka është një qytet njëri që është komplet cinik, edhe nuk mund është bashkë me garantu edhe me jap një definicion përfundimtar, se din me çudit. Atë sa është super metropolitan në kuptimin e mindsetit edhe njerëzve që jetojnë aty, njëjtën kohë ose mbrana ditës ose mbrana javës dhe javën tjetër, ndodh diçka që ta gërdit edhe të bën me menu që jena të fol për një vend super shpellar të prapambetun. Është që ajo ekstremet janë koha edhe vijnë pa, domethënë është super qytet. Po edhe për shkruan nëse e marr personalisht për shkruan jetën time, domethënë një farë qyshruhet që qytet, jo me të dhone, po me nej, edhe ku është këtë qitash dhone, pra jena ndërtim me sipër dët, me shumë trauma, edhe me shumë eksperienca, të mira, të këshia, po do me thonë, në fundit, edhe në fund ditës, edhe Prishtina, edhe jena survivors, jena njerëz që na pëlqen pak që ajo dinamika, po, që dinamiki, që se me rënu me një qytet ku gjithçka është në rregull, besoj që nuk është duke interesant. Po, janë do sene teknike cilat nuk kishën pas nevojë me na ngarku neve, se pedina që nuk mund me je kolonat krejte, po do sene shumë që janë ma të vogla që e bojnë ma nice, edhe ma të lehtë jetën, kishin mujt më ratu shumë tjetë dhe shumë mirë, se cili kryeqytet është të gugjë, kuptimin e trafikut edhe ndërtimeve, po i të zbareles, shqyrim që avëndodhi. Menaj që një kryetar që dënë qytetin edhe që kur bosh kryetari i Prishtinës ti harrota një parti njëri. I shkon qashtu ish dasht, po. Edhe dush ti me bu marrëveshje edhe me dreshin që thojnë për me avlecu qytetarëve jetën. Këta këtu bëjnë ajgare, edhe bëjnë fushat edhe mas nej, nuk është që ka nëjë farë emocionin, do këtë posaqen për qytet, se nuk mundesh, edhe komuna e Prishtinës njëjtë si qeveria Kosovës e ka korrupsionin si strukturë njëri, edhe e ka për poshtit nalt, jo për naltit poshtë. Nuk është pa marrë parasysh kur është kryetar, sistemi që ekziston aty. Vëqe ka për ose e shtin atë bubble, atë rrethin. Ja marroj 1-2 rretha që se lojnë me pas kontakt me realitet edhe bot kryetari rënën paralel, në universitet paralel.
Që ajo problemi, se strukturat aty janë skelet e korrupsionit që të cakatojnë. E pse I durojmë çto shok? A ndodh që edhe shoqëria o ka bëhet cinike? Po çushjoni, po çushjoni, se është cinizmi vjen më duket masë që je për tokë këtë. Po kur s'ki qa bën. Edhe në faza tjetër është cinizmi, s'ki qa bën. Kur s'ki u zhëndor, s'ki qa bën një pafuqishëm asnjë, janë nisë me mu po cinik edhe që është sistem mbrojtës njëri. E runë vetën edhe nuk nervozohesh, nuk si jetën mashneshëm pas stres. Po ajo që I plas me rejone edhe, po se di pse bom, nuk e di pse bom. Nuk e di pse bom është, po më ne është shaj që s'jena zhvillu ma la, nuk jena të emancipum sa do të se emancipimi dhe zhvillimi për mu jënë sene që funksionimin kolektiv, nëse unë e kam pak konsiderat për ty, për këshin tem, nuk e gjuj që aty për login, nuk bëj kësi, nuk ndërtoj që aty, nuk I bëj qëto sene, I bjen që, domethënë, ti jetu menu për shoqëni edhe jena bashkë me një farë zhvillimit mirë. Këtu, nëse vazhdojnë ana me qysh naçohet se cilit për veti edhe me I gra, ajo është shpellë. Shpellarizë. Po, shpellarizë, po, definitivisht. E shoto jena pak as anë as dhe jena në mes, po është dorëve se mos musil me venin që jeton, mos musil si tuti as turist kur shkon dikon zë musil, po domethënë tuti s'kan më turist fëmijë aty, tuti s'kan s'ki me jetu aty. Si me jetu përkohësisht. Po, edhe ecëm na, se veç erdhëm pak që ti jap shku. U dëgëm. Atë është crazy, po mendoj që Prishtina e kanë marrë më shumë fryma njerëzve, se pe janë pe këtë Kosovës edhe pe këtë ku do të shikosh shqiptar edhe e ka një farë ngjyre vet, një farë shmegi, që ajo që është vetëm sen është që mujna me thonë që na mon me një ide ose me një profil caktuar, na karakterizon. Vërtet. Folëm pak për njerëz, për shoqërinë përgjithësi kështu, që është po bëhen pak cinike. A mendoni që ky cinizmi në një farë mënyre po e mbyt edhe një farë shpirti kreativ që kanë ditë me pas njerëz. Për shembull, po e shohim tash gjithçka po e merr pak formën e shabloneve. Gjithkohon po flasim edhe në politikë, edhe në media, edhe në kulturë në përgjithësi, gjithkohon. Është qëllimi I njerëzve të thjeshtë të rëndomt, jo kreativ, edhe që janë shumicë, pikërisht me bëj çto, më ja unol atë flokën e kreativitetit që aty në pak tjerëve që janë, që zakonisht edhe qesin standarde të reja të mira dhe bujnë sene kreative. Po është si na konas njerë, domethënë nuk ki në varë precedentit që me ju referu e që është musil tash. Është një koqa e re për se cilin për neve. Jena të folë për teknologji që po shkyn, jena të folë për ardhet informatës, cila po vjen në vëllim shumë të madhe dhe është problem e tretë. Masin është problem me filtru, që është që vlenë, për një që ka rëndësia dhe që s'ka, për numërit madhe informatave që na plasohen çdo ditë. Edhe realisht nuk është që ditë sotit jena të ja dalë që ashtë mirë me funksionua, dhe nështë gjithçka mirë e theti është shablon njëri. Është kur gjë nuk shë originale dhe individuale që dikush I gra, që ata që janë ata ikin, zakonisht, ose I marrin kompanitë të caktuara se shkojnë diku, nuk është që e shkepin këtu gjatë shkollës, gjatë shtëpisë dhe gjatë ndarje. Po I shkon mirë me anis më këtu ata, mas një kohë, mas I qezojnë. Atë më ardhë me kontribu pak, jo me pare, jo me mjete financiare, po thjesht me eksperiencë dhe me mënyrë të punumit mbar, po edhe të mira, që është pozitive. Njerëz që janë jo kreative dhe janë të rëndom, njerëz që jesin vënerë çdo ditë, na I shohim në për rrjetet sociale edhe në për televizion edhe në për radio etj se ju konvenon, Shajnë me kafile. Po, veç janë negativ dhe rol, do të thonë janë profiterat të vënerët edhe të negativitetit. Edhe prono. Atë ton kohë apo I paniktin, apo I po thosh se u kall këtë dynjaja, u kall botë. Edhe po merrem me çdo lufta, çta unë mas problemi kam çta që për shembull 98% të ditës së tyre fokusin e kanë lindjet mesme. Po ideja është një por logo në shtëpisë, po jo veç është se edhe çata që merren kuptimin që nëse I sheh thoshti nuk e kanë për jetë, merren gabimisht se vetë kanë qenë viktima, kanë qenë pjesë një luftës, jo shumë vonë. Domethënë është jo shumë moti, po them. Një çerek shekull. Nëse dhe veç është e freskët apo Po e freskët atë. Edhe mi u qasën që në disa mënyra që I qasën këta luftës, ndohet që s'kan mësu kur gjesh. Edhe sidomos kur I je viktimë,
Po unë për vete që unë po gjatë jetës është që njerëzit zakonisht katastrofat edhe ngjarjet që janë shumë tragjike ja u nxjerrin empatinë edhe të mirën, fatkeqësisht. Kështu kur janë të jetu normale edhe janë ja, s'kan kur konsiderat janë më të egër, edhe sidomos që të kohë njëri kur kapitalizmi brutal, borderline feudalizëm, janë ato fol për punën që e bojnë kolegët tonë, biznise, industri tjera, edhe sa paguën në krahasim me jetën e shtrejë që është jashtë tjera, domethënë është borderline feudalizëm njëri edhe s'ka që më ndronë këtë menje se nuk ka definicion tjetër, për çudi. Po, shqare. Shumë kur flas për sene kreative zë thash, o myt pa kreativiteti, domosdoshmërisht më kthehen shumë projekte tua që i ke pas në televizione, tash ke zbarku në radio, po më duket. Në radio ku të një shumë komad. Pe di po jam shumë rat. Ke pas pjesëmarrje edhe në TV, ke sjell produkte interesant. Është entuziazmi, që më ka marrë të në kohë që është për gjeneratën tonë njëri konë shumë shtirë kur ja kena nisë me punu, sidomos televizion, se nuk është ka pas në farë shtegu, ose në rrugë, ose në që me dite, në zhavo kamera, pa ka shumë, me pas herën tim, po këtë sene të dorë të pa të bo dhe të i gra. Televizioni vynë punë ma shumë për me majtë freskët, edhe një sen që nuk të këshyrët ty si autor, nuk është fermi jau mi detyru tjertë me pa. E sidomos sot kur se cili ka internet edhe ka laptop edhe këshyrë që adon vetë. Po për me bot emisionet mjë atë festa edhe atë që më pëlqenjë edhe mu, duhet me pas pak ma shumë investim, pak ma shumë njerëz, ekip, edhe kuptuat që kjo është pasuje asojnë që ti punon 3 sezona po harxhu është njëri. Se s'ki mo qa me jep me si fër, shprazësh. Edhe lodhësh edhe i bën dom vetës. Ju burnout që thojnë. Që ajo është burnouti. Ndryshe është kur e ki një ekip tjetër, cili e ka një qëllim, e ka edhe punon të kohën, edhe i merr edhe meritat bashkë, po në i shkep, po të njëjtën kohë edhe është një sen cili është nice, duket nice. Mu për veti ky televizioni klasik kur më ka pëlqyer as nuk kam tentuar me bu, thonë që bëri kombinimi që është i pranueshëm edhe për masën, po tjetër ku. Po ajo që vjen më shumë dinate është njëri që tash, domethënë janë të vol për 4-5 vjet më vonë se kur e kam përfunduar në emisionin me shumë në sezonin e fundit, janë emisionet këshyren non stop. Kam klikime pafund domethënë. Që më bën me menu që jena kon pak para kohës. S'ka pas as TikTok, as autor klikimet janë kon ma lirë kanë kushtu. Që të desha me dalë. Jena gut pak. Desha me dalë që të se ditëve të fundit veçanërisht më ka shfaq shumë intervista që ke pas me thash. Po. Është. Domethënë ajo është e pamundur një herë ditë pa dalë kështu në pasazh i saj. Shikon pra pas kena kësaj intervistës. Ka qenë bukur e kum qyr edhe atëherë tash. Edhe tash pjesa që po më dalin, po që shkon në e pasakon pak. Nice. Pasakon se e kena befasu një tjetër. Ose tash na po dhe se ose na dyqysh e shohim pamundën me bën një qastim me Albinin, se ky pa ky. Jo më bën me Albinin njëri, po ndryshe të llojet. Unë pata insistu një kohë gjatë me prej java tani 5 sezonës parë i bëj presion publik edhe të kohë kisha me pas vjosa aktivitete ajo në fal. Po ajo ka pas një grup të këshilltarëve shumë çuditshëm të shtiktë edhe garantinën edhe arbrin edhe nuk e di çfarë mendojnë ata që i ndodh presidentës nëse vjen intervista, kupton. Kryesisht problemi në kokën tonë në kohën e tase, ata njerëz ngarkuar me komplekset tyre që mendojnë që duhet më unë për vetë si pyetjet më u para praktikisht nuk i shansa. Ja, ajo është. Atë është hajgare. Ajo budallaki është. Nëse ki ti për çka s'po don me fol kallxom edhe okay. Unë vendos tani apo e prekëm ajo. Legjitime apo pyetje s'lypen. Atë, çfarë po them. Nëse edhe u ndru kryetarja dhe me një moment unë komenu që Berati që atë ku i ka mirë me ashlimtashin unë po si kish pas po ket. Po Berati është qasi mashtruesi dhe manipuluesi dhe ke po fola me thaqin. Ma voni vitin e emision vish nëse është dhe Berati aty. Do kemë shti vetë, çfarë njëre? O, kështë është rraj, pse? Atë nuk marrë kur qysh, po është ajo insistimi konsistent i Beratit për më full. Qatë?
ngjarje. Pjesë bardh. Po, edhe me një moment nëse ka pas kalu një kohë pesho Bekën, çollakun në zyret e Ekspresit atë. Edhe pjavoj në kohë se diçka një humor, ashim thashë me diçka kështu presidenciale. Thash Bek qysh më apo me pru thashin në studio. Le tha se në ato e kryeni një punë të madhe, po pikërisht masive që jeni tu e kry, është aktuale edhe thash është nice me pas thash ti e din thash që shikuesit e mi janë domethënë është pjesa e vetme e qytetarëve të Kosovës që thashë nuk i ka mas vetës edhe se ka simpatinë e tyre domethënë. Ose në kod ma urban ma. Jo kon para shumë ose më mirë me thonë njerëz që kanë zog kritik edhe mendim. Jo domosdoshmërisht për thashin, po për këtë. Edhe po këtë që kjo fjali ka mshil dilën që me arë thashe. Po në këtë kohë kom menu që po vjen njëjtë sigur të atjerë, se unë kom pas njësë që ofshëm edhe kabinet tina dhe që kom pas shumë, së që ata ka në i farë rëndësie për mi andru menjën që a me shkua mos me shku. Beka është ndrysh edhe këta po vjen presi. Po vjen presi edhe tu e prit, tash unë menesha që vinë, mas pari vinë 2 kjera këshilltar, tek tani paranoj që shjanë, janë shumë ngarkum njëri. Edhe kom dalë poshtë me prit koronal kere, u dalë vëq vetë, bashkë me zotrin zotrin Syla. Ismail. Po, profesore. Zotrin Syla edhe thashë vëq ta 2. Edhe vetë me vetë tarë. U të rishë kemë tash, qështë ta dhe me këtë mu të pa unë qështë të tuta, erdë vetë si tarë. Vrena dhe automatikisht për fillimit kena pas në qatë energji, qatë vibe, më thonë që ju vrejet ajo edhe përshot të shikusta, dhe nuk orë ma shumë si dy duota, si një muhabet, koqa nice, jo zyrtar, po të njëtën kohë shumë informus edhe shumë zbavitës për ata që se kam pa tha që në erën qasi forme. Qyrë dorë zemër të kësha pasune. Po, ka njëra parë që është faqë në qasi relaksi. Po, që automatikisht, do më thonë, është punë energjie njërë, nëse unë jam i relaksum të relaksat e ty, nëse ti i relaksum, atë është për që punë vajbe pak. Po, vajbe, shumë punë vajbe është. Se pyetjen mas dena, janë, do më përgjigj, po konë fenomenal, edhe ai like e ka shumë, është edhe çaj intervistë, po edhe në përgjithësi tip kështu, se është koqa është ja rrok e ka intuitën shumë edhe është i mret njëri në kuptimin e shumë i mret. Çan duhet. Kopja i situatën me njerë, domethënë edhe vish si thonë anglisht i rolled with it. E çoj për parë. Vish ja fjalë, atë nuk e nal keq, ma vasoj që unë aty na nice, po ku kurrë e pregat ditë domethënë. Po, pas skenar. Po pas skenar definitivisht. Çajo kom pas skenar dhe po s'm ka ndodhur, vish Sabri Feyzullah unë patir me intervenu kështu dhe me preje ose preja, atë. Pse çakon? Nuk e di me Ermalin, po mati u kona shumë për emisionet e para. Edhe Remi, admirali që ja bëjnë Admirali Remi. Admirali Remi më thirrën në telefon, thash se u ka dhënë shumë frajer në mënyrën që e pranoi ftesën. Edhe që ka lunë emisione, po më thirrën mas emisione, thash ku më di çfarë, ku më di çka ka rënë mend që s'bën me përmend etj. Thash hajde Admirali, tha shuke, a mund është ta me preta veç atë pjesën me Albulinën, thash pse? Tha kam diçka të familjes. A gjona? Po të... E që ka thonë për të? Po, kurse kujtohet, po pa lidit, që ashtu jo e rëndësishme shumë, atër, po vëqë u boja hi një pjesë e muhabetit, thash po, më thash e prej, thash shumë të tira, aty po ma bën për në i sen ma të rëzim, se ka po sen aty koqa. Po getja pas ka një zemra që mundet më po kërë parlament. Shqare. Po, që ajo kënë, po, edhe është njëri për qëti fakti që edhe sëtë, so kanë kalu 4-5 vjetë, vazhdojnë më këshyrë ato klipe, qëto intervista, se njënën se të herë mas nena dalin atë... Po, dalin, e rënë. Që ndodh në moment ma weird prej kësaj punës në gazetarim, përgjithësi, qoftë në radio, qoftë në televizion, në kushtet ka befasu, qoftë për të mirë, qoftë për të keq, se puna jonë është të tillë që na bjen me posë fund me të një farë. Jo, po kryesisht unë për veti më konë shumë okej, po mendoj nështë ka pas shumë rëndësi edhe që ajo që qa kena bu konë koqa e re për qatë kohë. Edhe s'kan ditë as njerëz qysh me reagu edhe qa me lypa. Dhe në njëjtë konë si edhe puna të terenit, kur kena dalë në teren, s'kan ditë qysh me reagu, konë hera parë që ka shku dikur me mikrofon. Tash atë nëse ta bojnet, bajo qa, ose janë ata që full, ta kanë shpet. Ata blesh që rejnullu, po problemet unë që i kom pas kanë qenë kryesisht teknike, dhe se kështu nuk është që kam në i sen
i weird në kuptimin e keq të fjalës, po as të mirë, kupton se kur na kon studio, kon habitati jam edhe unë kam qyr mi bë muni shumë rahat një racional, se nuk është gabimisht me thon ju gabimisht, po kur një se tir kërkon se kom ftu në emision me që thon me zabat, me nguc, me ul poshtë, me bërshmu, apo kupton se nuk është nuk është nice, nuk është etike, është njerëzore, me nëna është kultura, kupton ti është budallakia ajo. Po ka pas njerëz që kanë kop kacin vetë dhe kanë nis me qil grofën e vet. Edhe tani ti se nol, edhe veç puna marrja ban. Po gjithsesi jo konkret, okay. Kena një pa marrë parasysh, domethënë përveç asoj janë shumë koqet njëri, janë keni edhe estradë, po edhe politik shumë ngarkuar, janë shumë kompleksum. Po, sidomos në strada, jem çudi. Janë crazy, apo thënë. Edhe nuk e di pse, po këtë është punë e kulturës njëri. Është punë e kulturës, nuk ki çka. Edhe nuk s'do me marrë vetën as seriozisht, mendoj unë. Po, qartë. Me që e meta më e madhe, që se shoqëria është një pjesë e madhe ty në morën vetën seriozisht. Qoftë kur e denojnë sulmin lindjen e mesme atje, qoftë kur japin mendime kështu për politikën. Është ego njëri. Ego shumë e madhe edhe aknina realisht si më të mbëdh që thonë. A ego është tu ti je epiqendra e botës, po që ato e bën izolimi zakonisht kur del edhe nuk sheh, se kur del edhe kur sheh ti të sheh që je një pickë vogël apo në botë. Edhe nuk i na fal shumë rëndësi të madhe. Edhe është okay që të cosh pak, po kështu të najtë veç sa ma lokal, qash ma global. Po, ma. Me në nënqi e qendër, edhe që ki rëndësi qash madhe që qa thu ti e qa mirë. është i gjënë sene që e majnë që të farë, është një në tonë që ka shumë potencial njëri, që të ku është. Nësë dhe krasojmë kështu me numër për kokë banori, ka shumë potencial. Po, e kom pa e kom qyrë podcastin e betonit të rruajt një natë. E kishë pas një tip, që është një generat e shqiptarëve të Kosovës, që ka jetu në atë kohën më të mirë ever në Kosovë, që konë pej deri në 81, pej 74 deri në 81. Po, që Jugoslavia iluzionare. Edhe pak para, po që ka njështë një farë progresi me pas edhe në Kosovë. Jënë njerës që kanë kryu shkolla, generata e parë në shta që u shkollu. Se për pare janë konë maksimumi arsimtar, s'ki mujtë qkati. 2 generata me shku ma ne janë arsimtar. Topi, kështu mas shumëti. E këta janë Ismet Jaro, mbjami që i telekomunikacionit. Krasniqin. Po, që s'pedi, s'u kujtojt. I Zajaz, e ka të ke historinë tina, më do kështë interesant se që ajo pjesë na mungon neve. Njerëzve, qasoj kohë që 90-ën ju ka hup fara, nuk e dim që ka ndodhë me ta. Do të njerëz që ju konë shkollu me që kanë pas një plan njëre, se cili vend në Jugosllavi që ju konë ish Jugosllavi, po thëmë vendet për rreth, ku është i që kena, ka ndodhë luftat, mas luftës, okej, u ardhë klasa e luftës, po mas atyne u ardhë, u konë të prita, janë stand-by një klasë akademike që ka vazhdu, me thëmë planin edhe ka organizu strukturat e shëshnisë, të nasu konë që e një, veç u shduk edhe, okej, kushtetutën se qyre është ma mirë në dhejtave se që kena stash, ma na për shtatë dhe na shkën. Po, shqare. Edhe e këshysha podcastin të më thonë njerës që realisht s'kam pas kur gjë njëri, pej Zajasit u bo, e ka marru postën, që nuk është qash herët, po thamënë, qash moti, nuk është 70-at, që është shumë moti. Atë njën qëtash, jena është një e fresë, që ato po du me dollë që du, jena është një e fresë që edhe universitet ka që 50 vjetë, 56 vjetë. E vynë është apak ko, qasojna të nkune e arsytoj kretë që të jetë që e kena që të mos dije, që të shpelarizëm, ja e lu fojnë qasojna, që nështë të duhet pak ko, që së shtyrës me Anglesë, që janë që 5 miliard vjetë. Po, qa më një mi bo me përshpejtu? Mësë javdin me legalizu barin, prostitucionit? Shko lidhje kjo hesh. Nuk me jënë sen ato, jënë detajet vogla, po së me që mundës me ndryshu në telë. Vynë pak ko me kalu njërë. Generatat edhe ndronë. Edhe ndronë sistemi, funksioni, edhe kultura, edhe këtë të na është mirë mu full ma shumë për sene që neve na duken pa moralshme edhe që neve na munojnë traumat tona e tjerë, mi full që mos mu harru e para, e dyta i një edhe vetës edhe tjerëve kur full. Me qitë. Po, me qitë gashtë, po. Nuk bërë mi majtë sene se qëra tani, po grumbullohet shumë stresi edhe krejt që e qaj vënerë, mas në vish po eksplodon lidhe pa lidhe. Edhe that's it.
unë jam shumë po mendoj kam qef kur do herë me ligjeru me mësim dikon, jo që jo maj mesmi më botë edhe që di me bu mas miri radion, po fryma cilën e kom kryu edhe kom su që zanat është këgja nice. është këgja e mirë, këgja relaksuse, edhe për ata që kanë qef me studiu, kom qef me shkep që të eksperiencë, me shpërnda që të eksperiencë teme. Që është këgja e mirë, nuk është shablon edhe është okej që si thelbë dhe si san kryesore ka bisedën me full, sepse i nimon edhe vetës. Radio për mu sot është terapi ma shumë se sa punë. Kur e shyrë shtu. E veçantë është kjo, po më duket. Është diçka që për shembull televizioni që vëllus ta jap, është pamja, është gjithçka tjetër, kështu që edhe besoj që është gjenerata që vinë se nuk ka bollaf njërë. Së bollaf, as me qpis, as me kërkat, sor shprejhe, ata më të shuj se lajme të ladhe, lajme dhe janë një gjithë. Është në loj futbol, diçka. Po, mene që vim pak ko, fatkeqësisht gjeneratës tonë në ka ra, që kja ko, pak në ka ra shorti jo dhe është nice, po shpresoj që tjera që vinë. Sholla kualifikohemi. Po, bash, nuk në ka ra mirë, po nuk punësh me thonë që se këna pas interesant s'pako. Me thonë, për një jetë, për jetu të këto etapa një, epoka, periuda, më të është crazy. Adin është problem me për jetu. Ka njerët shumë është, me thonë, overwhelming që thonë, adin, se është gjërë në emocionet në dhoja, para luftës, liria, e tjera. Halo pa më rrimet procesu njënën dhe me tretë, do të në izan tjetër të qarave shketo, të lem pa tekst. Shok, du me të pyte edhe për çështjen e humorit. Po. Që shpeshe humorin në Kosovë? Sepse me që thate kemi pas një evoluim, prej asoj me shka jeni rritjot në dhejtën, se unë se logariz vetën atër. Me skeqe. 6 vjetë unë kalu, po. Me skeqe, një skeq 3 muzika. A menën që ka jetë? Për ndryshe jo më t'jap kompliment, po ti pjesmoni jote në televizion për herë të parë të nasi si gjenerat ma shumë e mas luftës, e ka sjellë kështu një personazh funny për herë të parë. Domthon, kur mendojmë për personazhe funny në jetën publike na kujtohesh. Po po më ka sjellë nëse dikon që është më për një ma që ka shumë po origjinal, ç'është po flas. Soi përket humorit një jena okay, jena, po jo ku më ditë jo trafinum. Jo shumë trafinum, se këtu ka material shumë një. Adin jeta që jetojmë na është super dark, është shumë ertë funny për humor të zi edhe për sa ka. Adin ka shumë. E ma merr mend që s'na rrugë pikërisht kjo problemi që e marrim vetën shumë seriozisht, se nuk mendoj që mundesh ti me bëu ajgare ose me bëu humor, pa ja nis me vetë. Po. Me ditë metat e tuja, me prek ato, me torturu prej filtrimit atë në sit me qitë mirë. Edhe kur e bën që ato, mas tjena kjepet e drejta, kite e drejta dhe e bën mirë besoj edhe ajgare me tjerë. Me flasë me fenomene, me tiparet njëzve, me lujet njëzve. Nuk mund është ti me bu ajgare me tjerë pa bu ajgare me vetër. Nuk mund është ti me folë për tjerë pa folë për vetër. Nuk mund është ti, të mas pari dush me në gjovë vetën mirë, edhe mas të t'jepet e drejta me folë. Që disa se bojmë që ato, besoj, fatkeqësisht nuk ka. Në orën tjetër është që i marim shumë në asenet për që thonë Shqipni për të qenë, për saklam. Po. Që është shumë sa një kesh. Kërkush s'ka bërë ty, as me të këshyr, as me të ngu, as me të shpishme, as me të dasht, as me të pelqy. Edhe jepëm shumë pak rëndësi që aty në që nështë ta njerëzve që i shuajmë gjithë ditë dhe i kena për rreth, se i marim për saklam, për mas nej komplikuar raportet edhe marrëdhëniet që besoj ka efekte secili edhe njëtë profesionale. Se është laf ajo, ti dush me do jetën personale për profesionale. E donë, po still ndikon njëna me tjetër në den, që aty janë dyja. Vret. Kështu që kisha pas qef me bosh, kisha pas qef njëri me po mos më kun ekskluzive, po të spaku as humori, as kur gjë tjetër. Dhe njerëz e bojnë persone edhe platforma tjera, po ndrysh është kur është nice. Është humor nice, do me thonë edhe më konë bashkë letë ose furës ose po është. Vishë thjesht të bu stand-up e kumë po që ajo është
ka që më rëndësi ka është kamera e dikujna, më konë originale, mënyra që është i këshyrë senet, më konë e jotja edhe më konë shumë originale. Çdo më thonë më konë fanit të nkonë, çdo më thonë me shtime kesh të nkonë. Ka njerë është me shtime menu, ka njerë të vjen sikleta, se realitet është. Po. Edhe më në që ajo është puna e se cilë tjeri që është në skenë, edhe pjesë e soj skene ose njerëzve cilë janë në skenë dhe industrisë, që përveç që me shtime kesh gjinjë, është mirë ka njerë me full për stane që e bujë njërën pa e vnujnë siklet që a i menon po s'gudzon mi thonë. Ashtu si ka rastin mi thonë, si s'munët mi thonë, po stane që janë arshqare probleme edhe për ty edhe për publikun edhe për kejtë. E ka pak problemat qasin po thome stradës që ku një plëterë të i thonë publikës vetë dele, tjera, që është pak crazy, që unë s'te marrë vesh, kur qysh heqa të gjuhë, pse, që i bjen tani që jeti, nëse vinë ata me të ngut ty, edhe ty ju thush dele, do më thonë ti qa je. Në mon, me që ka shpërshmeme të rajtuaj. Është shumë faktap, është shumë keq, se në fundit 20 euro biletën, edhe plus nuk është që 20 euro pagun me shkutit Bakia dhe në koncertën shumë atë me për artistat vërtet, jo hajgore. Po, është i kjo qërë, po të i marim njerës për taglame edhe ajo mas një akune mergjë ashtu edhe janë njësë kështu pavedien, është shpesh ofendimi edhe për shpimi edhe ullje. Kesh. A është zërë me bo stand-up? Po njërë është ma zore. Vete vajnë sylet. Edhe une krejti ves kush bujnë, se mu më doke të sani kështu ma i mundemshëm. është zërë, po edhe është, qëta është të spjegë, që kusht, une me kumene që është knatësia, se une për veti ka materialet që i shkruj kur të më vjenë. Edhe shkruj për sene, tema, i kom në aty, kur vjen koha për me bo, një 2 ditë ma herët i renisi, i bëj kalimet edhe i lidhe. Po jo kryesisht fenomene edhe tema që i flasë për tu, edhe nuk ka ndjenë matë mirë njëri, se kur jemi një ven me 200, 300, 500, 100, edhe vjen një moment kur ti e të kalëzu diçka dhe e vrenë që ata jënë të e paramenu keqa të që jetë fulte. Automatikisht e ki kreqat publikit në dorë dhe mund është me janë ka dush me narrativ. Priceless është, djenë që s'ka shanta me pagu asë një pare. Në si shumë e madhe, edhe privilegj, edhe masin aty vozit, në varët këtë betet. Po në orën tjetër është sen që, sidomos kur bën në klaba, ose në baret të natës, ose e tjetër, publikën e kishtë aty edhe feedbackin e mërë mënerën, se je i dopt dhe je pa pak gjinja të thojnë. Që aty për që aty të thojnë, edhe jo tash ka ndikim të të cili. Që ato duhet me pasë, nuk ka se është si televizori, si radio, si media, në përgjithësi, ku ti folë dhe ata mundësin për me ta këthy, e kanë ose Facebook kur del, ose... Mas një dite. Aty është aty për që aty, që duhet me konë njëri që edhe e blenë situatë, po tjetë në kohë dhe improvizon, pa marrë parasysh materialin bazë që i kia, se se cili që ka. Unë e kom pate aktorët atë defektin që sare shuajnë që s'po ka reagim vëq i këthejnë aty në skeqeve të mëshme, atë në hinë që nuk është bashkë stand-up, po hajde okej. E kom bate vedate e bëjke që të tanë. Po, shumica e bojnë. Shumica aktorëve bojnë. Si të shuajnë që nuk po marrë në feedback, ose menojnë që jo, pa na shkoj poshtë materiali, vëq i këthejnë aty në roleve safe zone, atë në comfort zone. Po, që ajo i nëzitë që shurat. Po thoma edhe njerës animon shumë interaktiviteti, që e kom bo këtë Maksaminin, kë mu më pëlqen durën zamër, ma vonë e kom zvëllu, e ka një farë interaktiviteti interesant me publik. Unë sarë këm bo stand-up, gjithë ka pas njerës të ri, dhe gjithë se ka pas njerës të vjetër që i në gjane. E mas fështiri me ishtime me kesh është që ta. Që ti din, ta din rutinën e ti din. Po. Edhe që ata janë zakonisht që gjujnë me fjallet, mas të nga bëtë interesant atë, se që jenë tema tjera, kështu që është nice, komunikimi është shumë më rëndësini. Qështë jo, s'mund është me dalë aty. E në gjallë, po. Me dalë si profesor të drasa zajtë. Më varë se ka aty në publik njerës që janë shumë, kështë të mrehtë edhe të meqëm, edhe që dinë me ta palu. Po edhe kjo e... është pjesë e qasaj, po, e jep. Po mos një është shkatësia njëri përvoja, dhe sene që e bojnë mi kalu, dhe sene shumë ma me sportivitet, se so me pas dikim të keq, ose me të bloku për shkak, ose me dalë jera tjera. Ka shumë njerëz që dalin nëpër klaba, nëpër bare, ka që pranojnë veç teatr. Po. Që mu më duket pak o virë da bak. Ka dhe.
Nuk është se do të mu Po jo, por mas nuk është robëru prej lokacionit. Nuk është as jo, se menja atyre që janë njerëz domethënë ma institucional, ma të kulturë. Po, exactly. Po unë mendoj që kjo u dal pe klubave, ja ka nisë nëpër klubave, më po edhe ishte dorë mos punoj. S'është kjo shfaqje teatrale. Jemi ka fundi, po du pak se përmenem kështu shkara ze estradën disa herë. A kemi estradën lëm njëri? S'kisha thonë që kena lëm be. Nuk kisha thonë që kena lëm. Kisha thonë që lëm tash kur po them lëm spitë kena shumë të ngushtë njëri. Është kështu mendje ngushtë, thon, edhe jo punëtore. Pse jo punëtore? Po s'punojnë pe val, nuk punojnë, bojnë kong veç para festave, atë para sezonave të vitit të ri. Domethënë mënyra që i qasen ata muzikës nuk është artistike, është pazargjike. Po si tezë. Atë si një produkt që atë çfarë janë vera bën një kong 2 minuta 15 sekonda, shkon atë veç me një ritëm që atë. Artistat të nësoj di nuk funksionojnë që ashtë. Po si shdesht. Atë si shdesht. Okej, është presioni aty edhe industrisë me prodhuesen edhe i menaxherave e tjera, po nuk i shdesni, është dosh me pas me dash pak më shumë që ata që e bojnë, edhe me respektu më shumë, se e kuptojnë edhe punën financiare, ekonomike, po hajde okej. Si që në të dek unë e asnjoni, po nuk ngopet njëri me kjerë të reja me anesa. Atë është s'ka never ending është aja, po nuk është që lakmi qarë edhe pa punëtor. Dhe kjo dhe të kombinim fatal. Po, fatal e njëri, se janë qëta 5-6 veta, 10, 7, 12, 15 që punojnë non-stop. A kene artistri që po të lem për shtypje? Qysh? Në artistri që po të lem për shtypje? Po ptasë vendur kështu? Unë jem fan si dhurotat dorës njëri. Pse njëri se mu zoni dhuratës më pëlqen shumë nice. Duket ma i veçantë. Është nice, është këta nice. Është nice se njëti sa nështë ta ka pasur fillim e era, që e përdur qatë shqipen që ajo e din, edhe e lunë me tarë shumë mirë. Edhe me rritën, mu më pëlqen kjo, masë nga pëlqen për këtune e të rjë luni, është e kom favorit, se ka një farë shvegit vetë që edhe është Prishtina, është të jepë që ato. Tatë mosh mi si përmeni se e din vetë. Po vëtas për shta matëria. Aten që ka dhe shumë tjerë, që nështë PR ose s'mi përmeni, po që shtuhen që ato që janë established, që dihen edhe mu pëlqen këtë shumë. I ngoj. Po, dhurata më lem për shtypje dhe mu me zo. Super është. Pak ma e veçantë. Shumë ma veçantë. Edhe kogja big, tash kam ri. Po, dhe më thonë e lunë me qatë shqipe që e ka nuk mënohet me, nuk hinë paranoj me përmisu dhe diçka, po edhe t'inglon shumë mirë, që është me rëndësi. Atë s'na t'inglon vish mu e ty që dina gjuhën. Po edhe më konë i Francës, më konë i Marokës, kur e nin ka flow, edhe shkon, që është nice me ditë me përdor, që përdor aja. Bravo. Ti personale qanë gënë ma shumë? Unë jem fan si madhi muzikës bum palafe. Jem fan si për veti kur kom qef me knaq, jem du elektronikën shumë. Sidomos njerës që din me miksu harmoni njëri me të veti, edhe masin ajo e ka është një falli meditimin veti edhe shkon ku durte, edhe nalësh. Po nuk jam i kufizu muzikë se radio nëse Nisan ma ka bo, ma ka jep qëto që ma ka ndo muzikën të mirë dhe të keqe. Jo në genre, jo në artizat. Kur është konga të sani mirë, është sani mirë. Shko ditë të shfar genre. Po, edhe në tonë kohën që ato se çdo ditë prej tonët të pranë, do na me bu playlistat me muzikë për të dëgjuar radio. Edhe këshyri me çu tonë kohën muzikë që më ngohet, domethënë mua edhe e di që mos më ngarkushëm. Po jam kogja i hapun për sa i përket muzikës, edhe ushqimit. Tash jemi ka fundi, po edhe i pyetje për spas, kom qare pa ta bo. Sparta ndjekjeq? Rall kohëve të fundit, po e di që ndodh. Jem ngjarje, pa ka shumë. A je fan si ne kuj? Jo. S'ki e kep kështu favorit? Ja. Jo, fort. Edhe zakonisht kur kom kon fans, unë kon my crush, unë kon pa qysh do. Ekipet si underdoga që janë çast shumë kryesorë atë. Nuk kom ka pëlqyer për shembull trenerin në kom pas favorit, lojtarin favorit, atë që kush i Jose Mourinho edhe unë bosha me ta. Në kuptimin e simpatisë, por nuk jam as nuk jam që thot na. Atë për Liverpoolin, se për ne ka. Si me kon aksionar. Nuk i konsideroj vjetën pjesë aty, domethënë. E kombëtarën e kqyr? Po e kqyri kanë. Kosovës, tash do i thonë kombëtarja e Kosovës do përfaqësoj. E kqyri përfaqësuesin, po më më shumë asojna rreth ç'a ndodh
Telefoni për na bëna, po. E mbyllëm. E mbyllë, mirë e bën. Po. Ma shumë e këshyri politikat anash kombëtarës dhe si krejt, po menej, se zakonisht fokusi në futboll është më i vogël, se dim që nuk kena ka çek edhe pak, po ka potencial shumë të madh. Unë jam shumë për se kombanizën më me pas stadionin, domethënë. Këshyri lojë dritarës po. Po. Edhe jën ekip i ri njëri, po futbolli është një industri goxha korruptuar njëri. Shumë. Apo se shumë pare ka. Normalisht pritet. Kjo edhe globalisht, po si globalisht. Po të na. Po të na. Edhe ka shumë dallavere, kështu që. Ja. Shok, faleminderit shumë. Faleminderit ty njëri. Ishte kënaqësi. Edhe është lama edhe sa në tjera pa ful, po ka që ishte minutash. Besoj kemi më po herën tjetër. Këtyrim çapën na bin zgjedhit. Hajde. Shikues të nderuar, faleminderit shumë që ishit me ne. Bashkë do shihemi javën tjetër, deri atëherë mirupafshim. Pastaj mbetet i pazavendshëm për gjatë. Dëzesha me diskutura, ale shkëti me diskutu me diskutu që. Jo,